gocën. Ke të drejtë. Në rregull, Tani jo, sqaro muhabetet e tua. Kam shumë të drejtë. Po, Muhabetet jo e të mia i kam sqaruara. Asnjë gjë s'ke të sqaruar. Muhabetet e mia unë i kam sqaruara. Ja ku e ke. Muhabetet e mia. Ja, mo, ja ku e ke. Asgjë s'ke të Muhabetet e mia i sqaruar. kam sqaruara. Asgjë. Stop. A, në mendjen Stop. tënde po. Stop, Në mendjen stop, tënde stop, po. stop, stop. Po me mendjen Muhabetet tënde e mia ç'të unë i kam them unë. sqaruara. Ti Bravo mos të më merr me qoftë të mia. atëherë. Ti, ti je nuj për vete, nuk di gjë, o shfrytëzues. Mirë. Ti je shfrytëzues. Jam. Ti je shfrytëzues. Jam. Kaq. Jam. Turp të kesh. Turp të kesh dhe ti. Turp, Që më ti të flet. kesh turp. Turp të kesh ti që më Ti të flet kesh mua turp. kur që ngam kaq njeri poshtë. Ti të kesh turp. Jo, unë jam. Ti të kesh turp. Unë flas me një njeri më të mirë se Ti të mua. kesh turp. S'kam Ti, pse të kem turp. Ti je Unë mësu. që jam njeri ti je poshtë, mësu mi turpi bë duhet ta tjetër kesh kun ti këto që gjona. flet Ti je me mësu mi mua. bë tjetër kun këto gjona. Çfarë të bëj? Në rregull, këto gjona që i bën me këtë, je mësu tjetër Cilat kun. gjana bëj me këtë? Por, Cilat gjana bëj me këtë? Në këto mendimet e pista që i keti edhe qëllimet e pista, ne t'i paralizojmë. Ma emërto, o paralelizëm, ma emërto. Po më vjen keq për këtë që e di, e di sa të vjen keq, e di, e pash. Po, më thua një gjë të pisët që bëj. Mirë, në rregull, një gjë të pisët që bëj, më thuaj. Ti, më thua një gjë të pisët. Tallem. Talljen që ke bërë me këtë vajzë, po e bën 10 herë më zi se ka bërë me Eglin. Ma thuaj si tallem. Edhe më e keqe është se po tallesh ti edhe Rozana bashkë. Ma thuaj si tallem.